Qa kish me ndiku për me ndryshu rezultatet në PISA? Ndryshimi i teksteve mësimore? Kjo s'mundet me u bërë shpejt, për 3 vite, 6 vite, 9 vite, në 7-12 duan. Po qa kish me ndiku, cilët kishin me konë faktor, nëse ishën varë prej jush? Ndryshimi i teksteve mësimore? Shkollave fillore të mesme? PISA e bën një hulumtim, gjithnjë krahas testit, dhe me thone e shpërnda një pyetësor, edhe i pyet fëmijët shtu në detale prej procesit mësimor që zhvillohet në shkolla e deri te ajo e kanë viju edukimin parashkollor apo jo. Edhe këtu shihet për shembull që fëmijët që kanë viju edukim parashkollor megjithatë arrin rezultate më të mira. Do të thonë që edukimi parashkollor është një rrugë, ta tregon PISA. PISA nuk mundet me analizu tekstet shkollore. As nuk mundet me analizu kurrikulën se s'ka kush i tregon për tekste ose për kurrikul. Po nuk ka dyshim që përmirësimi në kurrikula dhe në tekste ka me ndiku edhe në rezultatet e PISA-s. Se çka mot PISA? Mot aftësinë për të zbatuar një uri në jetën e përditshme. Nëse ti ato aftësi i sjell përmes teksteve mësimore edhe përmes kurrikulave, normal që tek fëmijët ato do të krijohen. A ka diçka tjetër përveç kësaj pjesëmarrjes në mësim para në qelë dhe në kopshte, tekstet? Qa mundet me ndiku tjetër? Janë faktor tjerë shkelzen është. Për shembull është dallim mes zonave urbane dhe rurale. Niveli arsimtar dhe i profesorëve i stafit. Niveli arsimor i prindërve. I prindërve, po. Është me rëndësi niveli po edhe kualifikimet e stafit, trajnimet e stafit. A i prindërve është para stafit mësimdhënës? Apo po të them të drejtën, ato tash janë dy pyetje të ndara, po në të dyjat ka, si me thonë, signifikant statistikore. Vrehet edhe tek prindërit, që sa më i lartë është niveli arsimor i prindërve, ka edhe anomalia aty, tash të tregoj. Sa më i lartë është niveli arsimor, deri te niveli master, vrehet që fëmia ka rezultate më të mira.